Ιεροφίμ Μπρεσλόνος δοσιέλ νοβομοντιαντούα, αστ Παπαρηγόπουλος, δικούρ πρεσιντέντη Γκρεκής, η τσίλη τρεγόν οργίνε τη Σκυπτάρε, δε τε σούμλου φτάρβε τε σκιούαρ, και δάν παβαρσίν Γκρεκής, δε γιόγενη. Κι νγα κόχε σατ πάσες δε αμετζόγου, μη κουμή υπερζέμερ τη Σκυπρίς Ιαμούν, κι νγα μόσε φωσιερίς φλασγιούν Σκύπε, ψε εντιέραν να είμαι και μρίτη, νουκ δίντε Γκρεκής. Ajo ishte vajza e të madhit pasanik të Megaridës, Anton Birbilit, në shtëpinë e cilit në Salamin la frymën e fundit marshalli i paharruar Gjergj Karaiskaqi. Rrjedhim ish gjysme gjakutim shqiptar dhe jam krenar për këtë. Admiral Kundurjoti, tre Nikolaidët, Gjyshi, Biri dhe Nipi, General Konduli, Admiral Sakjellariu, heroi në ndetëset Kconi, Lasko dhe shumë grek të tjerë të pëzgjedhur, jam që gjithë me orgjin shqiptare dhe janë të njohura shërbimet që ata i bën Atdheu. Nga gjitha raca tjerë dhe në Greqi, përzierja me gjakun shqiptar, prodhoi amalgam në shkëlqyer, idriotët, speciotët, miaulët, sahturi dhe mira e luftarëve të 1821-shit e deri më sot, dëshmojnë vërtetësinë e këtij mendimi. Më 1914 me fillimin e luftës së parë botërore, u ktheva në Greqi nga Franca ku kreva studimet dhe ju paraqita Eleftheros Venizelos, atëherë kryeministër dhe ministri i ushtrisë, i cili më emëroi përgjegjës të shtabit në divizionin e 8 të Prevezës. Venizelos më tha në mirëbesim se ka vendosur të pushtoj befasisht epirin e Veriu, Gjirokastrën, Sarandën, Himarën dhe Vlorën. Kam bindjen se do t'ja dalësh mban, pse flet edhe gjuhën e shqiptarve, shtoi ai. Atëherë isha major, shkova në Prevez dhe pas pak ditësh mora një urdhër sekret, ku divizioni urdhërohej të pushtonte epirin e Veriut, duke zbarkuar në portin e Sarandës. Operacioni u krye me rregull të plot dhe u pushtua vije e vjetër në veri Gjirokastrës. Kur pak ditë më vonë shkova në Athinë, kisha natyrisht një kuvent të gjatë me kryeministrin dhe mbeta i befasuar se ky politikan demonik që kishte vetëm 3 vjet në Greqi, kishte kuptuar plotësisht rëndësinë e tij që kishte për Greqinë çështja e Shqipërisë. Mendimet e këndvështrimi Venizelosit kanë bazat kryesore ku mbështeta politika një zbatova më 1925, e cila veç tjera kishte si rezultat të dërgoheshin djelmosha shqiptar në Athinë për të studiuar në shkollën e kadetëve dhe atët marinë. Në fillim të korrikut 1925, marrëdhëniet me Shqipërinë u gjenden para krizës për shkak të çështjes çamrisë. Përfaqësuesi i Shqipërisë erdhi në zyrën time dhe më njoftoi se autoritetet greke në mënyrë të dhunshme dhe pa marrë parasysh marrëveshjen, dëbojnë banorët shqiptar të asaj zone dhe nëpërmjet detit i dërgojnë Nazin e Vogël dhe kundërshtimeve tyre u përgjigjen duke i thënë se ata janë të shkëmbyeshëm. Shqyrtova dokumentet përkatëse dhe u binda që deklarimi i ministrisë jashtme greke nuk qëndronte. Pasi marrëveshja e Lozanës përcaktonte prerë se shqiptarët muhametan të epirit konsideroheshin minoritet dhe jo të shkëmbyeshëm si turqit e Thrakës e tjerë. Për sqarim më të plot të çështjes i telefonova ambasadorit tonë në Londër, Kaklamonos, i cili kishte përfaqësuar Greqinë gjatë hartimit marrëveshjes së Lozanës, dhe ai më përgjigj pangurim se çamët nuk janë të shkëmbyeshëm dhe rrjedhimisht vendimi i ministrisë jashtme nuk qëndronte. Thirra me njëherë drejtorin përkatës dhe ai tha diçka që më la me gojën hapur. Formalisht shqiptarët kanë drejt, mirë po arsyet emergjente dhe qëllimi kombëtar na detyrojnë të dëbojmë shqiptarët për të zbrazur fshatrat e tyre dhe për të vendosur refugjatët tanë homogen që kanë ardhur nga Azia e Vogël. Nuk ja vlen të merrem me 5-6 mijë palo shqiptar. Mezi e mbajta veten dhe nuk e nxorra përjashta me shkelma diplomatin. Ndërkaq, sipas raporteve të autoriteteve policore në Epir, po luhej një dramë e vërtet. Fshatarë duke qarë ndaheshin nga shtëpitë e tyre, ku kishin lindur dhe jetuar ndër shekuj dhe hipnin në anijet që do t'i shpinin Nazin e Vogël. Edhe shurdhër të zhpriten dhe të kthehen të lirë dhe fshatrat e tyre. Shqiptarët, ashtu si gjithë popujt e pashvilluar, kanë dobësi serioze, por kanë edhe virtytet shkëlqyera. Ky fakt ishte shkaku që ndërmjet dy vendeve tona u vendosën marrëdhënie kaq të përzemërta, të cilat morën si çdo shohim pothuaj trajt në një konfederate. Mbretja me Zogu nëpërmjet një letre të ngrohtë më shprehte mirënjohjen që, siç thoshte, nuk do ta harronte kurrë.
Dhe vërtet, deri në ditën e largimit ti nga froni, sa herë që vinte ndonjë përfaqësues shqiptar në Greqi, me porosit zogut vinte edhe në shtëpinë time dhe më sillte përshëndetjet e mbretit, duke më thënë në shqip, vëllai i madh. Dhe unë atëherë nuk isha veç një general i çmobilizuar. Kjo është ajo që në shqip e quhet besa. Po të hedhim një vështrim të shpejt në hartën e Ballkanit. Mjafton për të kuptuar rëndësinë strategjike të Shqipërisë. Për Greqinë, një Shqipëri mike dhe aleate përbën një mburoj natyrore të madhe kundër çdo sulmi nga veriu. Kur u vendosën marrëdhëniet miqësore, dërgova si ambasador të Greqisë në Tiranë generalin Aleksandro Konduli, bashkëqytetar im që dinte shkëlqyshëm jo vetëm shqipen ton, atë të Shqipërisë jugut, por edhe idiomat e gjerë. Brenda një kohë shkurtër, Konduli arriti të fitojë miqësinë e mbretit shqiptar Ahmet Zogut. Kështu shkruan te gazeta Akropolis në kusht të vitit 49. Brenda vitit ju nënshtruan katër marrëveshjeve të firmosura nga dyja palët. Ajo konsulore në enën shtetësisë, bashkëpunim tregtar dhe detar, për dërgimin e kriminalëve të tjerë. Përveç këtyre marrëveshjeve, kishin përparuar shumë bizedimet e fshehtë. Kufiri mes dy vendeve në të vërtet ishte hequr, dhe djemë shqiptar, si që thash dhe mësipër, u dërguan për studime në shkollën e kadetave dhe adetare. Në korrik 1926, pas bizedimesh gjata, generali Konduli arriti në marrëveshjen përfundimtare për çështjen e Bankës Shqipërisë. Mbreti Zog pranoi si aksioner Bankën e Greqisë me 25% të aksioneve. E kuptoni rëndësinë e madhe të këtij fakti, nuk diskutohet fare se po të ndiqej një politike studiuar dhe e qëndrueshme ndaj Shqipërisë. Shqipëria do të ishte jo armike, por do të ishte mikja më e mirë, më e çmuar, edhe vetmja besnike e Greqisë në Ballkan. Nga pikpamja racore, shqiptarët nuk janë as mongol, as slav, as turk. Është historikisht e vërtetuar se ata janë ilir, pasardhës të Pellazë. Shqiptarët nuk kanë asgjë të përbashkët me italianët, me serbët, bullgarët. Por përkundrazi, gjaku, tradita dhe zakonet i ndërlidhin ngushtë me popullin grek. Autori Arben Lalla, cilit ju referova në publikimin e onti me pres, na kujton se Miauli, Kundurjoti, Saturi, Odisea Sandruqos dhe mira grek të tjerë me origjinë shqiptare luftuan me heroizëm për pavarësinë e Greqisë në kryengritjen e 1821-shit. Profesori i Universitetit Mënihut, historiani Herzberg, në librin e tij Historinë e Kryengritjes shkruan ndër tjerë: pak ditë pas ngritjes flamurit kryengritjes në prill 1821, 1500 shqiptar të krishterë, banor të fshatrave të Dervenit, u mobilizuan në komandën e Haxhi Meletit në Korint kundër Qamilbeut të Tmerrshëm. Nuk qenë shqiptar, ushtarët që përmend historiani gjerman, por ishin shqipfolësit gjyshrit e stërgjyshrit tanë që banonin në Vila, Kimdira, Mandra, Elefsina e Gjetiu, kjen gjyshrit e generalve Nikolaidit, Kondulit, Roka, të autorit të këtyre reshtave, të admiralit Sakelariu, të erojt komtar Laska dhe kaq e kaq grekve zgjedhur me origjinë shqiptare. Nuk jam dakord me atë pjesë të shtypit që shan dhe përbus popullin shqiptar. Kam bindjen e patundur se shumica dërmuese e popullit shqiptar nuk mban asnjë lloj përgjegjësie për prirjen kundër grekëve të qeverisë komuniste. Jam i sigurt se shumica dërmuese e shqiptarëve nuk i din as si emra Marksin, Leninin, Stalinin dhe tjerë. Janë të vërtetat historike i duhet i mësoj. Faleminderit.